93 raste zjarri serioze janë shënuar vetëm gjatë kësaj vere në qarkun e Lezhës, shumica prej të cilave, si pas prefektit të Lezhës Eduard Ndreca, janë të qëllimshme. Për shuarjen e zjarëve, krahas shërbimit zjarfikës të njësive vendore dhe shërbimit pyor, janë angazhuar dhe rreth 650 forca ushtrie dhe në 4 raste është nevojitur edhe ndërhyrja me helikopter. Mungesa logjistikës së dur, por edhe terreni vështirë, janë ndër shkaqet kryesore që rendit Ndreca për dëmet e mëdha të shkaktuara nga zjarri. Mjetet me cilat operojnë emergjencat janë të pamjaftueshme për ndërhyrje. Plus terreni që edhe ky është një element tjetër që e vështirëson ndërhyrjen. Ju bëj thirrje të tre bashkive të qarkut Lezhë që në buxhetin e tyre 2018-s njëzoi veçantë të zëri për emergjencat dhe pajisjen e kësaj e këtij sektori me mjetet e nevojshme, të paktën mjetet e dorës parë, themi në ndërhyrjet e emergjencave. Edhe pse është bërë një përmirësim i kushteve të zjarfikësve, ende ka shumë për të bërë në këtë fushë, tha ai. Sipas prefektit të Lezhës, bashki duhet të përfshijë në buxhetet e tyre një zë të rëndësishëm për logjistikën e shërbimit zjarfikës, në të kundërt ai kërcënon me kthimin mbrapsht të buxheteve.